Historia e bosit frikshëm të drogës që vdi gjatë operacionit plastik për të ndryshuar fytyrën e tij. 25 vjet më parë, në 7 korik 1997, një bos i frikshëm i kartelit të drogës, Amado Carrillo Fuentes, i mbiquajtur Zoti Qejve, vdiq pas një operacioni plastik për të ndryshuar në mënyrë drastike pamjen e tij. Vdekja e tij mbetet një nga mënyrat më të veçanta në të cilat një bos i madh droge ka ndruar jetë. I lindur në 17 dhjetor 1956 në Sinaloa, Meksik. Amado fillimisht punoi për xhaxhain e tij Ernesto Donato Fonseca Carrillo, në atë kohë udhëqësi kartelit Guadalajara. Amado filloi të mbikëqyrte dërgesat e drogës së xhaxhait të tij dhe shumë shpejt u ngjit në botën e krimit. Në vitin 1993, ai vrau Rafael Aguilar Guajardo për të marrë kontrollin e përgjithshëm të kartelit Juarez, i cili shumë shpejt u bë një qendër e trafikut të drogës pas arrestimit të Miguel Felix Gallardo në vitin 1989, i cili atëherë i kishte arritur të organizonte kartelet rivale të Meksikës. Amado fitoi pseudonimin Zoti Qejve pasi ishte personi i parë që mori me qira një flotë avionësh privat për të kontrabanduar kokainë nga Kolumbia në Meksikë më pas në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndryshe nga bosët e tjerë meksikan të drogës që u bën emra dhe fytyra të njohura në vitet 1990, si El Chapo, Amado ishte një nga burrat më misterioz të Meksikës sipas Washington Post. Pas vdekjes së tij ata shkruan: "Ai jetoi në mënyrë diskrete, pa të shtona të ashpra, pa kërcënime në disko natën vonë." Pak foto të tij u shfaqën në gazeta ose televizion. A ishte nga një racë e re, siç i pëlqente të thoshte administrata e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për zbatimin e drogës, një mbret i profilit të ulët që sillej si biznesmen. A i siguroi një pasuri prej 25 milion dolar apo 20.4 milion euro, që nga fundi viteve 1990 do të thoshte se a i do të bëhej një objektiv kryesor për zbatimin e ligjit.